marrët të cilat i ka bon edi di rama në me këshiltarët e ti dhe në raport me Kosovën, si që themi ne në zhargonin popullor, nuk i lanë as deti. Ka pos njerëzit ma pro Jugoslav dhe bashkëpuntur të Beogradit, këshiltarët e ti krysor edhe i ka dhe sot. Shkelzen Malici, baba i ti ka qenë minister i punë... Sekretar federativ për punët e brëndshme në... Minister i kanë thotë, që na po. ka burgus neve, mum ka burgus, Famili... familje... Sekretar krahinor i punëve të brëndshme në kuadrë të federatës. Po, pa është qujtë minister i po, brëndshme në Repu... mili... po. krahinës të Kosovës. Po, minister i brëndshme. Eksakt. Për që t'jemi gjukë po, të lini zive. Po, minister i brendshëm për Republikën e Kosovës. Dhe... Si që ka qenë dhe Raman Morina. Eksakt, eksakt. Dhe kënë njeri Mos me ndo që Edi Rama ka nëjfar në djesie, nëjfar dashurie për Kosovën, ose që u morë me diqka. Po të marë një shembul. Shkoj këm bajti një fjalim në kshilin Evropës 29 minuta. Arrogant, faktën ti që gjithjetën e kequ me diplomat Evropian, ti din që arrogancan për endim nuk pinuj. Kryon efekte 100% kontraproduktive, është bumerang ajo që foli, u paracit arroganda i krysusit atje të tjetë të mbledhesit tje. Ta një lindë pytja, po ta donë të edera ma hashim thacin, po t'ishte ishte kjo kunder gjukate speciale. Pse nuk investoj të një grupi ekspertve që të bëshin filma, dokumentar, për shtepin e verdh, a egzisto shtepia verdh, a nuk egzisto në shtepia verdh. Qka ka bon qeveria e Shqipëris në raport me këte pos një fjalimit e Edi